Kemi në studio pedagogun e marrëdhënieve ndërkombëtare, ish diplomatin Ilirian Cukaj, ku do të flasim padyshim për vizitën dhe nderimin që u bë presidentit amerikan Bill Clinton në Tiranë. Përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur sërish në studion e RTS-së 4-s. Së pari, një vizitë e rëndësishme kjo që ritheksion edhe një herë marrëdhëniet që flasin padyshim për marrëdhëniet e mira mes dy vendeve. Po, në fakt, kam mjaft për të folur, pas një ndërprerje të marrëdhënieve diplomatike të Shqipërisë me Amerikën në vitet e regjimit, në fillimet e demokracisë, lëvizje e pare qeverisë Berisha, ishte pikrisht vendosja marrëdhënieve diplomatike me Amerikën. Një hap, jo vetëm i guximshëm, po i nevojshëm, për ridimensionimin e shtetit shqiptar dhe për njohjen në aspektin ndërkombëtar. Marrëdhëniet të cilat kanë ardhur duke u konsoliduar dhe sot jemi në atë stad që vërtet meritojnë vëmendje dhe janë për të duar trokitur. Nëse do të flasim më tej, këto marrëdhënie sigurisht kanë një bazë të hershme, kanë për bazë frimën demokratike. Amerika pa dëshim në rolin e saj botror, si lider botror i demokracisë, ka një rol të veçantë edhe në Shqipëri, në instalimin e demokracisë dhe në zhvillimin e mëtejshëm të saj. Jemi duke vazhduar ndërkohë? Jemi live. Mirë shumë. Në këtë kontekst, diskursi politik i shtetit shqiptar, pavarësisht ndryshimit të qeverive në periudhat caktuara, ka qenë konstant, ka qenë i orientuar drejt dhe sigurisht në koherencë të plot me gjitha zhvillimet e brendshme por dhe ato ndërkombëtare. Pra janë ruajtur konturet e marrëdhënieve solide midis dy popujve tan dhe midis dy vendeve tona. Në kuptimin zyrtar dhe më gjerë. Përfaqëson Clintoni më së miri angazhimin amerikan dhe drekada për lirinë e shqiptarëve. Ju e përmendët pak më përpara, por ardhja e Clintonit ishte një eveniment dhe një ngjarje shumë e rëndësishme për ne. Kanë qeftë quaj me emrin e plot, William Jefferson Clinton, ose siç e thrasin politikës si njihet me emrin Bill Clinton, ka një rol të padiskutueshëm dhe të pazëvendësueshëm jo vetëm në fenomeni faktorin shqiptar, por dhe në edhe më gjerë në ndikimin që ka ushtruar në vendet e Ballkanit, në rajonet e Ballkanit, por dhe në zonat të nxehta në mbarbodën në kohën e qeverisjes së tij në Amerikë si president i 42 i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, një presidencë e marr me një garë me me Bushin, me George Bushin e vjetër. Një garë mjaft e fort, ndërkohë duhet kemi parasysh që George Bushi ishte në kulmet e lavdisë së tij dhe të arritjeve të tija më të mëdha politike, vinde pas një fitore në ndërhyrjet e luftës në Irak, dhe kështu që Bill Clintoni arriti të mirte mandatin si president i 42 i Amerikës në vitin 93, një president të cilin e mbajti deri në vitin 2001. Gjatë saj kohë, për shkak të zhvillimeve që ndodhën në rajon dhe për fatin e keq por dhe të mirë të shqiptarëve të Kosovës, të cilët ndodhën para një agresioni të pa shëmbullt nga ushtria militare e Miloševićit, u desh të bënte një ndërhyrje tepër decizive për të shpëtuar nga një luftë, për të shpëtuar nga një evazion i plot, nga një çfarosje plot e kombit shqiptar në Trojet e Veta, por dhe të një konflikti më të gjerë që mund të vazhdonte të përshkallëzohej në rajon, nëse nuk do të ishte bërë ndërhyrja e NATO-s. Sigurisht, ndërhyrja e NATO-s nuk ishte e thjeshtë, ishte një rasti pa precedent, ndërhyrja e Miloševićit,
në pastrimin etnik. Roli i Clintonit në këtë konflikt ishte deciziv. Vendimarja e tij ishte tepër e vështirë për faktin se ai nuk mund vepronte dot i vetëm. Si në vendimin të kësaj natyre, përndërjeja e NATO-s autorizon nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, të cilat nga antarët e prerë. Kemi situatës së sotme. Është kjo një vizitë shtyse për Kosovën dhe përqetësimin e situatës që është ajo në këto momente? Shikoj, unë do ta shikoja në fakt në një plan më pa e përjashtuar këtë risi. Unë do ta shikoj edhe në një plan thjesht human dhe njerëzor. Shtetet shqiptar, për rolin që ka luajtur presidenti Amerikës Clinton në luftën, në çlirimin e Kosovës, është e pamohshme dhe mendoj se meritonte një vëmendje të veçantë dhe dekorata që është akorduar si illi minjojes e meritonte plotësisht për kontributin që ka dhënë në interes të kombit shqiptar, por dhe më gjërë, pa dyshim që në gjithë historinë e kombit shqiptar, çlirimi i Kosovës nga forcat e NATO-s ishte një ngjarje e veçantë, e papërsëritshme dhe që do të ngelet si një pikë reference dhe që do të ndikojë fuqishëm dhe në vazhdimsi në marrëdhëniet shqiptaro-amerikane. Ju duke emocionuar se emrat e fëmijëve të quajtur Bill apo Clinton në nder të tij, sepse më ishte interesante. Që kemi... Po, shumë vërtet, ishte interesante në fakt, unë jam njohur me këtë fakt edhe më parë, nëpërmjet kontakteve që kam pas me shumë persona të ndryshëm kosovar, ata duke vlerësuar në mënyrë maksimale figurën e Bill Clintonit, kanë dashur ta përjetojnë edhe në familjet e tjera nëpërmjet emrave të fëmijëve të tjerë dhe të tjerëve. E cekëm pak më sipër Kosovën, edhe Clintoni e ka prekur, por a nuk do të ishte më e mirë që përfaqësuesit zyrtar të Kosovës të ishin të pranishëm në këtë ceremoni? Unë e vurare në fakt dhe një postim që kam bërë e kam shprehur me keqardhje, më duhet të them që për shkak të ndasive, nuk do t'i quaj konfliktet qëndësishme dhe qëndrueshme, ndoshta janë momentale që vijnë nga mentalitetet dhe nga zhvillimet e momentit, të konfliktet që të papajtueshmërisë do të thoja, për të zbutur paksa midis liderëve tanë, kryeministit Rama dhe kryeministit Kurti, një situatë papranueshme në fakt, mos prezenca e përfaqësuesve të politikës dhe të shtetit shqiptar në një ceremoni të tillë, kaq solide, kaq solemne, nuk mund të mos binde në si. Ishte vërtet për të ardhur keq, gjë që u manifestua dhe u konstatua lehtësisht. Kjo tregon për mos koherencën, për mos seriozitetin dhe ndasit që kemi akoma midis dy liderëve tan, nuk do të thoja midis shteteve dhe as midis popujve, ne kemi qasje afri dhe madje jemi në një linjë, por politikat individuale të nisura nga disa pozita përse individuale, bëjnë që krijojnë një klim të tillë mos besimi dhe mos harmonizimi. Qartë, cili mendoni ju ishte mesazhi kryesor i fjalimit të ish presidentit? Duhet kemi parasysh që figura Clintonit është mjaft dimensionale. Ai njihet sot në botë si një politikan i spikatur, me një vizion me qartësi dhe me energji të pashtershme, që i ka dhënë botës paqe dhe liri, dhe jo pa qëllim është quajtur nga elitat politike botërore dhe veçanërisht nga amerikanët si njeriu i paqes dhe i luftës. Është një risi që Amerika nëpërmjet forcave të NATO-s zhvilloi në Kosovë një luftë të pa njohur më parë. Do të kemi parasysh që NATO nuk ka qenë shumë aktive në rastet e kësaj natyre të zgjidhjes konflikteve, me gjithë situatat vështira që pati, ai ndërmori
guxoj të ndërmirë dhe veprime disa natyre, dhe madje dhe papëlqimin e Këshillit të Sigurimit, në cilën bën pjesë edhe Kina dhe Rusia, ku aty funksionon mekanizmi i vetos, Rusia padyshim për shkak të qasjeve që ka me Jugoslavin, ajo nuk e miratoi asnjëherë ndërhyrjen ushtarake të NATO-s në Kosovë, por duke parë se Miloševiçi nuk u ndal në misionin e tij dhe në dhunën e tij, derisa arriti në pastrimin etnik të Kosovës, një gabim fatal i tij që detyroi trupat e NATO-s të futeshin në Kosovë, autorizimi për bombardimet e NATO-s në Serbi u dhan pikërisht për shkak të kësaj marrëveshje që u arrit midis Shirakut, Bill Clintonit dhe presidentit të Anglisë. Mendoni ju që Kosova i mori mesazhet nga fjalimi Clintonit? Brenda kontekstit të fjalimit të tij, Bill Clintoni pa dyshim që vlerësoi rolin e shqiptarëve në Ballkan për paqe e siguri, qëndrimi i tij ishte në një linjë dhe në koherencë me qëndrimin amerikan deri tanishëm në raport me Kosovën. Ai nuk shkoi më tej për të bërë analizë dhe për të thelluar se si ishin balancat politike të politikanëve kosovar në raport me marrëveshjen që duhet të arritë aty për të siguruar paqen dhe qetësinë, por në tërësinë e vet dhe në atë çka ai formuloi, dha një mesazh të tillë që palët duhet të ulen dhe të gjejnë një zgjidhje në situatën e sotme për shkak se koha kërkon të vendoset paqja. Pra në këtë kuptim edhe një herë Bill Clinton demonstroi dhe tregoi qartazi që orientimi i tij është gjithmonë për paqen. Ai padyshim që e quajti situatën në veri të Kosovës një marrëzi, por unë nuk mund të them, siç mund të bëj dikush në politikan ose analist tjetër që për interesat caktuara dhe për të qenë kah, për të pretenduar që është në një linjë me Bill Clintonin, ai ngarkoi me përgjegjësi vetëm Kurtin. Unë nuk mendoj kështu, ai përgjegjësia i bie të dyja palëve, dhe në një farë mënyre diplomacia europiane nuk ka treguar aftësi të plot për ta zgjidhur konfliktin në Kosovë, gjë që duhet të intensifikohet më tej puna për të gjetur një zgjidhje adekuate për shkak se atë situata mund të përshkallëzohet edhe më tej. Konkretisht, jemi para një situate, para një fakti të tillë kur situata në Kosovë, nëse do të lihet kështu në veri të Kosovës gjithmonë, kemi parasysh zonën e konfliktuale, kur bëhet fjalë për katër komunat me përkatësi shumicë serbe, e cila që kërkon një zgjidhje të kushtëzuar për shkak se zgjatja në kohë e kësaj krize dhe mos zgjidhja në elementët kyç bazik të saj do të sjellë padyshim pasoja të tjera më të rënda. Çfarë kërkohet sot konkretisht nga palët? Duke u referuar edhe shumë deputetëve, eurodeputetëve dhe analistëve të ndryshëm që nuk kanë një anshmëri, janë pa anshëm, përpos do të thoja prirjeve negative që kanë nga ndonjëra analistët shqiptar për të kritikuar gjithçka, Kurti duhet vlerësuar për atë që bën dhe duhet kritikuar për atë që bën keq. Por në tërësinë e vet, qëndrimi i Kurtit ka qenë konsekuent, koherent dhe në përputhje të plot me interesat e sigurisë kombëtare. Është momenti kur çështja kosovare dhe konflikti Serbi-Kosovë duhet zgjidhur domosdoshmërisht dhe bota tashmë e ka kuptuar këtë domosdoshmëri dhe pikërisht për shkak të kësaj emergjence për të mos përshkazuar një konflikt të ri në Kosovë, në barajonin, ajo kërkon me çdo kush të bëjë një zgjidhje të plot definitive, decizive midis në konfliktin në midis Serbisë dhe Kosovës, gjë që do të ulte tensionet, por dhe palët do të gjeni një zgjidhje për të shkuar on blok në Bashkimin Evropian. Çfarë kërkon Europa?
të negociosh, të negociosh me Serbinë nuk është e lehtë. Nga vetë historia e saj dhe nga gjitha ato zhvillime që kanë ndodhur më pas luftës së ftohtë, Serbia ka demonstruar që është një vend militar, një vend agresiv dhe padyshim një vend nacionalist, ku fare lehtë mund të cënoj edhe interesat e vendeve të tjera dhe popujve të tjerë dhe më gjërë. Në këtë mënyrë, Komuniteti Evropian, jo për shkak të mos vullnetëtia, po për shkak të pamundësive që ka për të influencuar dhe për të ndikuar tek Vučići, ka gjetë rrugën më të shkurtër, që të sakrifikojë diçka nga Kosova dhe të kompensoj Serbinë në një mënyrë të tillë për ta joshur që ajo të pranoj planin e paqes. A mund të ndodhë që Vučići të pranoj një plan të tillë paqe? Unë e shikoj të vështirë. Prandaj në këtë mënyrë, Vučići kërkon të përfitoj çfarë është e mundur të përfitoj. Vërtet. Zoti, po. Por gjithmonë duhet patur parasysh që të gjitha zgjidhjet që janë bërë dhe që janë kërkuar nga ndërkombëtarët, edhe në momentet e ndarjes së vijës kufitare me Malin e Zi dhe me Maqedoninë e Veriut, që quhet procesi demarkacionit, përsëri e disa orizuar ka qenë Kosova për shkak të disa lëshimeve që është bërë pasi ja kërkuar nga ndërkombëtarët. Konsekuenca dhe koherenca e Albinit në vlerësimin tim personal, por dhe në aspektin e ndjesive kombëtare, është për t'u admiruar. Sigurisht duhet të ketë një çik më shumë fleksibilitet, por me qëndrimin e tij ai po demonstron që është në një linjë korrekte me atë që ka premtuar popullit kosovar për të mos lëshuar asnjë pëllëm tokë nga territori kosovar me tezën e drejtë që boll kemi sakrifikuar. Qartë. Zotë Çukaj, unë ju falenderoj për intervistën tuaj këtu në studio. Ishte kënaqësi dhe nga ne.